gatuaj me Albanën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Gjithmonë të gjejmë duke vënë o dorezat ose duke grirë në një qep ose duke bërë në një produkt si gati. Si në momentin e fundit, a ke vënë re kur ne duam të dalim për shembull kemi një orar specifik që duhet jemi atje. Do shkojmë te parukieri me vonesë. Do e kurosim fustanin se ndodh diçka. Ose japim leckën e fundit guzhinës dhe në fund fare ku ne duam të shrydhim leckën, mban kovat me ujë. Ja, kjo ndodhë dhe kum, pra gjërat e fundit janë, por janë për mirë, për hajër qofshin. Edhe unë vendos të reza. Tu përmbys dhe një gjësat? Tu përmbys dhe një gjësat? Mua të më përmbysit asë një gjëmë, kuk... E, imagino për shumë? Ja, kur janë pak vonë për shumë? Kishe llogaritur kaq qumësht ose një produkt tjetër ja të rajë, mbaroi qumështi. Mua për shkak të më vonon gjithmonë kafeja. Sepse në momentin e fundit unë kërkoj pikë kafe, shife, në momentin e fundit. Pra që tensionohem. Po këtë ma lër mua këtë pjesë. A do ta lë ti? Ty do të ta lë atë. Pjesë kafes më lër mua të bëj turken ton për ta nisur ditën dhe për të na shoqëruar dhe anvisat tona. Ja na thuaj çfarë do na gatuar sot, se me kafen po merrem unë. Po atë bëj disa qofte me nardën. Me nardën? Po. Po kur fort. Kan do marrin një shije kështu tafët. Po kanë atë shije në atë, do unë them gjithmonë, është nardën kumbulla. Mhm. Nëse ju nuk e arrini dot, patjetër, shumë mirë. Uthulla balsamike me pak sheqer. E zëvëndsojnë njëra tjetër. E zëvëndsojnë njëra tjetër. Këtu, unë kam mishin e grirë. Mishin e grirë është direkt. Tek. Tasi. Pa tjetër që kam qepën. Qepën e kam grirë, hol. Kam. Në në gjikun, vjozën, mender, si të doni ju. Shtoj. Pa kësfare. Piper. Aq masë sa më duhet mua. Shtoj. Kripën, edhe jam këtu, në të kundurtë, nëse ju nuk e shtoni, qepën, tek, mishi grirë, shumë mirë, mund të shtoni qepën në tigan, shtoni salcën, dhe më pas, për shumbull, në këtë masë që unë kam, një kokor vezë, mua do më bëjdëmë, sepse kam pak, ju e keni një kokër vez? Për një sasi më të... Pa tjetër. Më të vogla po më të madhe duke parë me sy, pra duke i përlogaritur këto produktet pak më jashtë atyre standarteve të gramaturave, sepse sidomos për qoftet, e rëndësishme është që të punohet mirë brumi. Të punohet mirë... Që të shpërthejnë dhe aromat e erëzave. Sikurse edhe brumi byrekut, pra kërkon një punim të paktën 20 minuta. Vendoset në frigorifer, si kurse brumin në elëm jashtë, sepse nga soda, majaja, apo thjesht nga vaj dhe uthula, pra janë tre alternativat e ndryshme, në elëm jashtë të vi, kurse qoftet, ne i lëm në frigorifer, që të forcohet mishi. Pra sepse unë nuk kam asë timën e galetës, por, e shikon ti? Por, ja, një sekund, ja. Shtojmë pak mjëllë, fare, nëse kemi lëngjët të tepër, pra. Shtoj pak mjëllë, misri, dhe më jep atë përzjerje me galetos. Oni, këtu të më vendos? Një ose dy luge shofë që mund të duhen. Pra, në këtë rast, ne nuk kemi shto mjëllë e shto ujë, por, në produkte që ne kemi të lëngshta, shtojmë gjithmonë mjëllë. Për anvisën e djeshme që unë duat asjaroj, sepse këshu e gjemë më mirë. Qështë e këtore dhe të punon pak. Sjarimin, krepat, në përgjithsi, ne kemi filluar të vendosim të qumësht, apo të vendosim vezë. Krepat, vetë krepa, ka ujë, mjëllë, pra shto ujë, shto mjëllë, dhe me nga del krepa. Pra, disa anvisave do të uajap, kënajshësin, duke asjaruar direkt. Për zënjën e brumit, po thua? Po, për zënjën e brumit, pa shto ujë e shto mjëllë. Po, pa tjetër shto ujë e shto mjëllë. Nëse, ne për shëmbull, ujë ne kemi më të lagësht, nëse ne ujë ne kemi më të nëzet, kemi në tregë dhe ujë pak të më të nëzet, do të thot që kërkon mjëllë akoma dhe më tepër. Këtu ku unë jam, duart direkt. Tani këtu nuk kemi të përkryer të përsosur. Edhe nëse nga ka dalin që brumi më i hollë, si o ta lëmë të hollë, o ta edhim poshtë recetën, jo.
Atëherë duhet të marrim masa. Aty është dotësia kur ti del nga situata në momente të cilat mund të rrezikojnë recetën apo jo. Pra, jo, ne ambisa do të kuptoj një gjë, që ne këtu shpesh herë bëjmë këto lloj trukesh. Sepse ne dim kemi masat edhe i vendosim gjitha me masa dhe opa i mora i futa këtu dhe por ama çfarë ndodh juve diçka që nuk ju shkon mirë në shtëpi. Pra tek uji. Ne jo më kotë të dyja, bëjmë një farë loje me njëra tjetër. Dje e pa që brumi ishe në regull, dhe unë i them nikit shto pak miel. Sepse unë duat të them që mieli është lidhë si më i mirë. Po kur unë atere ka më të trash, shfar do bëj, do shtoj uj. Si gjithë Kjo është, janë ato truket që ne i bëjmë njëra tjetër në që po... Si ta mendosh ti, kur kemi një gjellë që i kemi hedhur në qikë më shumë krip, ose i kemi hedhur dy herë, se kemi haruar, kemi qënë të ngarkuar. Nuk mund ta hedhim gjellën, o do shtojmë ca patate aty, o do shtojmë ujë, o do shtojmë pak sheqer, derisa të gjejmë alternativën e duhur për të na rregulluar kujdes kafën, se asnjë s'kemë çati bëjmë. Po vërtet. Nuk kemi çati shtojmë. Jo, kafën e ke lënë tamam në nxehtësinë e duhur, në nxehtësinë e duhur. Do shtoj vaj bimor. Vaj bimor. Ju e dini tashmë, vaj bimor, që ne na ndihmon shumë Floriol, sepse ka atë vitaminën ne. Dhe e lë të ngrohet, e lë të ngrohet për fundi a fundi, le ti vëjnë që ka pak unë këtu, që të ngrohet akoma në më te... Pra, nuk dua të më digjet, të më ngrohet. Marë një luk që unë të kem të gjitha masat... Njësoj. Njësoj. Pase do të përgatitet ajo salca me nardem, por ndërkohë, le ti shohim pak produktet të renditura në recetën tonë të parë, pra po përgatitim qofte me nardem, që ka dhe si vapë sot. Kemi 500 gram mish të grirë. Një qep, një vez, një luk gjele në nëgjik të thatë, një luk gjele oris i zjerë, një luk gjele vaj ulliri, një luk gjele salcë domate, një luk gjele narden, 500 ml buljon, një luk gjele gjalpë, miel, krip, piper i zi dhe vaj për skuqe, vaj Floriol. Dhe... Dava paka shumë. Ta e që pak orizin se mbaruan pun, një luk gjele në duheshe për të bërlidhen, për të shtuar aty të produktet, dhe i ndajmë tani në format për kace. Format kështë të regullë, të regullë, të apo kështë. Të orizin i kështë avën te për lukë, të orizin? Një me kështë shtuar, apo e së shtuar orizin? Shtu orizin. Një luk gjele, po pra, aty të kë. Po, por nga që une kam të zjerë, kam dhe recetën tjetër, edhe kam bërë një rrugë dy punë. A kemi thëna të revolucion e frigoriferit e? Asaj mbahem mund. Atere, kush është me voshkla këtu, opa, e largojmë. Samir më niki që të kam. Do t'ja përdo një formë të rumbullakët këtu? Ja, po t'ja përdo. Se kështu i kemi jetur si rumuj. Vetëm kafen hidi një sy. Përse i bëra të tila? Për të bërë masën e lugës. Dresa dhe mua vajt, ani të më ngrohet. Nuk po synojmë që t'jenë qoftet mdhaja. Jo, jo, të voçkla, pra t'jenë ka fshatë zatë. Se do kënë dhatë salcën. Pak me miel, do t'i pudrosim pa tjetër. Miel gruri, miel misri, nuk ka fare rëndësi. Unë aty ku e kam... Ne kemi këtë mielin e misri të verë tolës, gjithë si... Qfar dhe loj mjeli, pudrosja është thjesht për të përthithur atë lagështirën e fundit dhe për të kryuar një shtres të holë mbrojtëse. Jo kam atë mjeli në tjetër, në digja. Më mirë mjeli në... është akoma dhe më mirë. Pra nëse ne nuk kemi galetë në bukën e thërmua, shumë mirë në shtoj mjeli në mistrit. Po, për t'i pudrosur, me e mirë është mjeli i grurit. Për të gjitha, visa të bëj tagë. Mjel Ola, kjo është, a i tagut, live, direkt. Tagut televiziv. Qitha, nësot anvisat të gjitha kanë nga një rjetë social, aty do t'ju bëjmë pastaj për recetën kur të përfundoj, të cilën e dinit tashmë në kanalin tonë në YouTube, në Reze Dielli. Sepse duke qënë live, mund të shoqëroni kafen, mund në ndishtni duke bërë edhe në një lëvizje të caktuar, në përshpi, në një punë, në një pazar, gjithsesi, recetat nuk humbasin, janë aty, në Reze Dielli në YouTube, ku mund të bëni subscribe në mënyrë të vazhdueshme, që të shtohemi, të bëhemi një komunitet i madh anvisash,
të ndajmë eksperienca, mendime, komente në YouTube. Pa dyshim, ne këtu jemi çdo ditë edhe me këshillat, me bisedat. Pas pak do të jemi në bisedën që kemi përzgjedhur për ditën e sotme. A jemi apo nuk jemi popull gjakëndzek, krahasuar me popujt e tjerë? Po, a jemi gjakëndzek me njëri tjetrin apo edhe me të huajt, me të tjerët? A jemi gjakëndzek me njëri tjetrin apo me të tjerët edhe me të huajt? Perceptimi është si në nivelin sociologjik, ashtu edhe psikologjik. Tu e prishim pak punën, po, a ke shqipta që mos i gjakën zeta? Ja, kur erdha sot për në punë, tre shere, debate, vetëm pipip, hap rrugën, bërtit, sa majtas, djathas, shifje të rinë, moshat të ndryshme, por edhe vajza, vetëm për trafikun, nuk kemi të duruar, kemi një temperament. Tashmë, unë vetë kam rënë pak sa rehat, sepse kam hequr dorë në thojza nga makine. Thjeshtri më shumëri pasagjere. Më mirë. Më shumëri pasagjere. Kjo nuk të bënë më pak gjanëzet. Jo, a keni bënë rekusës pasagjere, duke si kur ju jeni ma afër makines tjetër, dhe nuk e vendosim e të tjerë, po unë e bënë me vajzën. Ka daj nga darë se erdi shumë apër. Shiko, shiko, drejt andej, bra. Nuk bëhet gjak në zetë me të tjerët, po jam unë që e drejtojnë. Ka daj nga dalit e më gjitha andej. Edhe pasajgjere drejtojnë dhe makinën. Kafja? Edhe pak. Do, dhe pak. Atëherja... Vaj është ngrohur, i shtojmë atër. Shiko, kaq miell, sa mbartë vetë qoftja. Nuk po duhet vaj i djegur, pra i nxehur shumë. Jo, të djegur nuk e djegim asnjë. Të djegim vajin, dhe kur themi djegim vajin, për shembull djegim vajin, kur ne shtojmë piperin e kuq. Kur ne shtojmë një erës tjetër që ne duam të marrim gjyra tjetër, themi ne e djegim. Pra ne na duhet, çkam një parandim. Të jep, po që Albana do të ta derdhi kafe. Ja një sekondë pa ta kaloj unë këtej dhe ja. Ktu, qoftë të vogla, të gjitha këto, ka fshatza të vogla, i kalojmë nga njëra dorë në tjetrën, derisa që mua mos më marrin shumë miell. Ma i mos fola pak si shumë. Pak do marrin ato, sa të pudrosen, sa një përkiz e vogël. Sa të bëhet ajo ngjyra e kaftë e lehtë. Kaq. Ajo, një sekondë, të shtoj të gjitha, unë se më duken pastaj ca më shumë, ca më pak, pra ndaj edhe. Pas e të ky vaj këtu do ka urdisim, shtojmë pjesën tjetër, të salcave, erzave, në ardenit bitë gjitha. Në fund fare, është gjalpi, që ju i jepni atë shijen finale. Shiko, po pres tani që të... Shiko, po të lë këtu, ma hithë, ma ki parasysh dhe mos ma derës kafen, se du ata a i këndë aromën e mirë. Ja, ja, këtu do jem. Po, më të e kështë. Erdhëm pusha. Jarena, jarena, lala, të ka qana ma nama. Ku të shkarko. E mëj se kemi arruar diçka të vockël, por gjithsesi kjo nuk na pengoi tek puna. Jemi duke gatuar. Atëherë jemi duke gatuar. Qofte me narden, do të bëjmë dhe njëherë përsëriti. Ja, këto janë qofte të vockla në të cilat ju do të shtoni këto përbërës: mishin e grirë, të cilin padyshim e keni zgjedhur të një cilësie të mirë dhe këto e dalloni nga ngjyra, nga aroma edhe nga besimi që keni tek shitësi. 500 gram mish të grirë, bëhet fjalë për një familje mesatare, prej 4 personash, një kokërqep, një vezë, një lugjele nenexhik, një lugjele oriz të zirë, një lugjele vaj ulliri, salcë domate po ashtu, një lugjele narden, 500 ml buljon, një lugjele gjalp, miell, kryp, piper i zi dhe vaj për skuqje. Kjo është receta me gramaturën e një familje mesatare. Sigurisht, ne këtu në studio nuk gatuajmë për familje shumë të mëdha, po japim shembuj recetash në porcione më të vogla. Por ne ju japim në ekran që ju të orientoj më mirë gramatura për bërësit, sasia që do të përdorni, kombinimet, mënyrë që ta keni gati. E merrni aty në YouTube edhe për të gjitha ambisat. Ka dy lloj mënyrash. Ka mënyra e parë që orizin e shtojmë direkt si puna e pasha qofteve dhe versioni i dytë është që orizin e shtoni këtu. Pra, me kushtin që t'jeti zirë. Po. Nga do njerë unë them, profesioni bën gjithmonë që t'i jesh kreativ. Për hirtës e përtetës, unë e harova t'ashtoj të qoftet. Po,
Por, ai zëri brëndshëm që bërtet me zëtë lartë e profesioni im, dhe del shumë këndshëm, mere një orizin s'kuqeni, ka urdiseni. Unë e kam të zirë për efekt kohë. Pra, jepni i meni komplet orizit gjithë lagështiren. Për t'i dhënë atë shien më të veçantë, unë shtoj një kubik gjallë. Bëjta një sërisht për zjerjen e duhur të orizit. Deri sa mua, më fat lakështira, do thone ju Albana do t'i shtosh buljon, pa tjetë që do t'i shtoj buljon, po do një ushtoni buljon mishi, unë e kam vendosur ujë, sepse unë e kam shien e mishit, pra kam qoftet. Po perimet për shumë, po edhe perimet mund të shkojnë, ose një dhe tjetër. Po pa tjetër, po gjëja me e mirë për ta bërë më të plot. Do të shtoj. Salcën. Pa të nuk në ndikon fare buljonja po ujë të këshia, sepse kemi qoftet. Sepse kam edhe vajnë e qofteve. Për të skuqur qoftet, nuk e mbys fare me vaj, por jap aq vaj sa mua më duhet që anët. Jap edhe një sy sobës, dhe si shtem vazhdimisht, soba du të punohet në zjarë mesatar, në sobat e lodhura në 189, si kurse dhe të këfurat, kur unë them në 180, më të lodhura të shkojnë të 250, pra, unë e qoj tashmë, e punoj në zjarë mesatar. Deri sa orizi mua më ka marrë këtë ngjyrën e këndshme, do të shtoj. Nardenin. Që përveç se në gatime, është shumë i mirë dhe shumë i shishëm, pra ato që e pranojnë atë shijen e athët, dhe mbi të gjitha për personat të cilët vuajnë nga Candida albicans, nga zbardhja e gjuhës për arsye të ndryshme, sigurisht që fillimisht duhet të luftojmë me shkakun, po edhe Nardeni ndihmon personat të cilët vuajnë nga këto simptoma, pra siç është zbardhja, gjua e bardhë, por edhe për personat që kanë tension të lartë nga aftësia e vetë, i ndihmon ata teksa e konsumojnë për qetësimin e tensionit sigurisht, me gjithë elementet e tjerë, natural apo jo. Në ushqimet aziatike, Nardeni është lënda e parë që përdoret. Po. Atërë, si shkam, shtoj direkt. Po kështu doli më mirë me këto orizin që shtove. Madje, do e preferoja më shumë kështu. Merë këtë ngjyrën e Nardenit dhe të salcës. Nardenit me të salcës. Delme në piksur. Vetë Nardeni ka krip. Po. Do të shtoj pakës piper. Pakës krip, si kurse dhe uj. E do dhe sasin e uj, sepse ka orizin, është mishi, kështu që... Unë thashtë e kam zirë orizin. Pra nuk më pranon majdanozin, bim aromatik absolutisht, nuk më pranon shumë erzat të ndryshme, si kurse thamë paprikën që është speci kuqi ëmbël. Azi nga këto mua nuk më pranon, vetëm krip dhe piper të zi. Pa tjetër në disa gatime që në themi nuk mund të vendosim perim ose bim aromatik erza apo bim aromatik e sa që na vjene në mund, absolutisht gjithka ka masën e vetë. Pra gjo maska të është me karar. E lëktu dhe për qeftë vetë mua më zien përsa, edhe për 5 minuta dhe nuk mund duhet asgjë tjetër.